Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste Auland Balla ka folur sot për 21 janarin e vitit 2011, vrasjen e 4 protestuesve përpara godinës së kryeministrisë gjatë kohës kur kryeministër ishte Sali Berisha. Balla nga Roskoveci i ka bërë thirrje prokurorisë së përgjithshme dhe prokurorisë së Tiranës që dosjen e vrasjes së Aleks Nikës më 21 janar t'ia kalojnë SPAK-ut. Nesër përkujtojmë 12 vjetorin e masakrës së bulevardit dhe të vrasjes së katër dëshmorëve të këtij vendi në protestën e 21 janarit të vitit 2011. Dua të theksoj se dosja në ngarkim të zyrtarëve më të lartë asaj kohe, jo vetëm Gardës së Republikës, jo vetëm Ministrisë së Brendshme, por edhe atyre në krye të qeverisë. Fakt është që prej katër dëshmorëve, Aleks Nika, dosja e vrasjes së të cilit është një dosje ende e pambyllur. Familjarët e tij dhe unë gjithashtu jemi drejtuar disa herë prokurorisë së përgjithshme, prokurorisë së Tiranës, SPAK-ut për të kërkuar që elementë të reja që kanë dalë në këtë dosje të hetohen. Fakt është që ka pasur dëmtime me dashje të provave gjatë vitit 2011, qoftë nga predha e gjendur në trupin e të të ndjerit, por edhe elementet të tjera, dhe që në vlerësimin tim dhe apeli im është që në 12 vjetorin e këti krimi, dosja në ngarkim të personave të përfshirë në vrasjen e Aleks Nikës dhe ky krim të mos hetohen më nga prokuroria e Tiranës, por duhet t'i kalojnë SPAK-ut, të shprehur Auland Balla.